i kërkojnë të negocioj dhe të gjejnë një rrugë zgjidhje që ata të marrin atë që meritojnë për investimet, për djersën që kanë derdhur në shtëpitë e tyre dhe të mund sistemohen dhe të ringren jetën në një vend tjetër. Këtë qeveria e Tiranës nuk ja u jep. Por insiston që të vazhdojë t'i japi oligarkëve paratë e buxhetit që i ka ndarë, i ka lokuar për t'u ndarë nëpërmjet tyre dhe vetë e Tiranës. Kjo është sjellja e një regjimi të dhunshëm i cili objektiv të vetëm ka pasurimin e qeveritarëve dhe të oligarkëve dhe rënimin e qytetarëve të vetë. Keni marrë informacion pranë spitalit të traumës mbi gjendjen e plagosurve sepse banorët pretendojnë që ka dhe viktima? Nuk di ende se kemi të konfirmuar këtë. Në momentin që do të kemi informacion më të saktë, sigurisht do ta ndajmë me ju. Por sikurse thash, janë rreth 15 qytetarë të plagosur me plagë nga më të ndryshmet, në kryesisht në pjesët e trupit dhe në gjymtyr. Të shëroj të them edhe diçka tjetër. Ne po i mbështesim qytetarët e Unazës 3. I bëj thirrje qytetarëve gjithashtu të tregojnë solidaritet. Sot është radha e këtyre, nesër do të jetë radha jonë. Nëse nuk bashkohemi ndaj këtij regjimi, nuk do të mundja t'ja dalim dot. Prandaj qytetarët duhet të tregohen solidar ndaj veprimeve barbare që ndërmer qeveria ndaj një pjesë të tyre, ndaj banorëve të Unazës 3. Sigurisht në një qeveri si e të ardhshme të Partisë Demokratike, të gjithë ata do të marrin shpërblimin që meritojnë në përputhje me ligjet e vendit dhe praktikat ndërkombëtare. Faleminderit. Faleminderit.